Komuna e Ferizajt ka vendosur se kur do të bëhet dezinsektimi hapsinor, me qëllim eliminimit të insekteve, mushkonjave dhe mizave në territorin e Ferizajt, ky projekt do të nisë nga data 27 e këtij muaje. Për këtë ka dhënë detaje zëdhënësi Selim Marifce. Tashmë çdo vit Komuna e Ferizajt merr një aksion të tillë ta quaj apo një implementim projektit për dezinsektimin e hapsirave publike të komunës së Ferizajt, në rast edhe lagjeve dhe hapsirave të tjera të komunës së Ferizajt. Ju e dini ashtu siç është sot lajmërimi në veçorinë e komunës së Ferizajt, që nga data 27 vetëm do filloj, domethënë dezinsektimi i hapsirave të komunës së Ferizajt, me datën 28 nga ora 20:00 do të fillojnë domethënë kompania përgjegjëse për dezinsektimin, duke filluar nga parku Liria, pastaj rrugën që përshon tek zona e FSK-s, duke vazhduar pastaj edhe me palestra sportive dhe faza dhe gjithashtu po në këtë datë do të vazhdon edhe me rrugët e qytetit, edhe pjesën lindore të qytetit të Ferizajt, pastaj edhe me lagjet e Mertopolli edhe një mori lagjet pothuajse të tëra të komunës së Ferizajt dhe pastaj vazhdojmë me fazën me ditën e tjetër, domethënë me 28 dhe 29 të këtij muaji. Në vazhdimsinë e projektit, domethënë të dezinsektimit. Sigurisht se në këtë projekt janë të përfshira edhe fshatrat që për 2 ditë rresht pritet të ndodhë dezinsektime. Me datën 28 dhe 29 janë pothuajse të gjitha fshatrat të komunës së Ferizajt. Faza data 28 përshkon fshatrat Nikadin, Varosh, pastaj Greme, Gaçk, Doganaj, domethënë gjithë ato hapësirën ku mbulojnë këto fshatra, dhe në datën 29 pastaj vazhdojmë me fshatrat e tjera, Talinovci i Elive, Prelez, pastaj edhe pjesës tjetër Mirosol, Sojev. Domethënë është ndarë në tri kategori apo në tri data, sepse ju e dini që qyteti Ferizajt është gojë një zonë e madhe e banimit, për atë është ndarë në tri ditë. Për theksa një dita e parë është për qytetin e Ferizajt, në më thëmë pjesën urbane dhe ditët e tjera 28 dhe 29 është për pjesët rurale. Bëhet e ditur se në rast se do të ketë rreshje të shiu, do të ndërprehet dezinsektime.